funcționi urgent, Shkova, doli me succes, vendosja 2 stenda, bëj xhiron, plotsoj ato metrat ose kilometrat që thot mjekja, për vën lëvizje, qarkullimin e muskujt, trupit, ende gjakut e gjitha. Në ditën botërore të zemrës, shumë qytetarë kanë shfrytëzuar qendrën provizore të ngritur në pedonalen e Tiranës për të bërë kontrole. Mundi e më dragut shumë. Bëj aktivitet çdo ditë me biçikletë, nga 5-6 orë në ditë me biçikletë, edhe me tendencë jam çdo gjë jam dragut. Absolutisht pa kolesterol kam. Bëj shëtitje, dalë çdo ditë nga liçeni, bëj ushtrime. Vitin e shkuar, 13.000 persona humbën jetën për shkak të sëmundjeve në zemër. Vdekjet nga sëmundjet e aparatit të qarkullimit të gjakut të mbetën shkaku kryesor i vdekjeve në vend. Pas pandemisë dhe numri të prekurve është rritur ndjeshëm. Por, gjatë periudhës së pandemisë, që indikatorët të këtyre dy viteve, pra të 2022 dhe 2023 në vazhdim, po arrin indikatorët e vitit 2019, pra po rritën shtrimet spitalore. Sipas Toçit, ka një shtim të numrit të lartë të shtruarve në qendrat spitalore dhe atyre që i nështrohen operacioneve. Operacionet nga sëmundjet i shëmikëve të zemrës kanë ardhur në rritje. Mjekët rekomanduan aktivitetin fizik, ushqimin e shëndetshëm dhe kryerjen e kontrolleve dhe analizave në mënyrë periodike me qëllim parandalimin e këtyre sëmundjeve.